Zoti Blokaj, reagimet në lidhje me dorëheqjen tuaj morën për masa të mëdha. Dhe për dorëheqjen tuaj pati reagime pothuajse nga të gjitha aktorët politik dhe institucional. Më i zëshmi në fakt për këtyre politik dhe institucional ishte kryeministri Haradinaj, i cili ju quajti edhe pishpirik, edhe hajnë të pulave. A e një farë pishpiriku, me qenë se e keni jetu këtë rastin e veteranve të rajshëm? Përgjigje për zotin Haradinaj është se na edhe gjithë tjerët do të në kuptu se detyrat dhe përgjegjësitë mia, si përveç shtetit i kom kryer me kompetencë, me integritet dhe përgjegjësi maksimale. Ne duhemi garantuar të gjithë shtetarët e Kosovës dhe publikun se gjatë ushtrimit të kompetencave dhe përgjegjësive të mia si prokuror i shtetit, gjithë personat në procedurë, do të thotë që kanë qenë pjesë e këtij rasti, i kanë trajtuar në mënyrë barabartë para ligjit. Pa marrë parasysh a kanë qenë mos të thjesht ministra, deputet apo jo. Gjithmonë duke u bazuar në provë. Kryeministri Haradinaj dhe politikanë tjerë duhet me kuptu se nuk janë mbi ligjin. Dhe se ka prokuror që edhe mundën mjetu, edhe mund ngrisin edhe akuza dhe nësë kuptuat në asë e binë këtë është të mbi ligjin. Ndërsa unë respekt për zotin Haradinaj, si lëndo shtore, komandant që ka dhonë gjithçka në luftën e Kosovës dhe përket i për ullim me besoj se cilin nga ne, por duhet ndarë gjarë, ju lutëm. Ta ne jemi në vitin 2018, jemi në kohë paqe. Edhe demokracinë që posunuaj, në më thonë, të zhvillojmë e të arrim, ajo bëhet me sundim të ligjit. E po ashtë unë besoj që sakrifica dhe lufta u qëkes dhe lirisë që sot për gëzojmë ne, nuk ashtë e kuptim, nëse qytetarët tonë nuk do të ndihen barabartë para ligjit dhe nëse nuk kemi një shtetë fort ligjore. Pra ndaj etiketimet e zotit Haradinaj, në raport me personalitetin tim, janë në çdo nivel, unë më të vërtetë etiketimet e kryeministit në asnjë mënyrë nuk i shoh se janë drejtuar vetëm kundër meje, ato janë edhe një mesazh kundër sistemit drejtësis, kundër 500 gjyqtarëve edhe 200 prokurorëve. Se çka mund ndodhë nëse dikush guxon me jetu në qeveritarët, në rasti e mosh në rast tipik, se çka është gjenë të bëj politika të kërshënë dhe ti etiketoj publikisht prokuror, që kanë guxim të jetoj, edhe për gjërat që atyre mund të mos ju pëlqejnë. Në fakt, cila ka qenë, zoti Blokaj, përvoja juaj në raport me kryeministrin Haradinaj, gjatë procesit të hetimeve, edhe në sqaroni se çka ka ndodhë në lidhje me vendimin e ti për hetimin e dosjeve të veteranve, që u komentu shumë haptas nga aktor vendor dhe ndërkombëtar si ndërhyrje e politikës në punën e hetimeve. Po mënyra se si ka dorë të bashkëpunoj kryeministri ka qenë e papranueshme. Ndoshta e me versionin e vet e ka menduar ashtu bashkëpunimin. Por un absolutisht nuk mund të lejoj gjatë tij, do thotë. Pasi e kam marrë përgjigjen me shkrim. I kam filluar me njerë procedurat për konfiskim përmes urdhëresës së gjykatës për konfiskim gjithë aplikacionet. Veprimi i cili ka ndodhur pastaj dhe janë sekuestruar gjithë aplikacionet. Pra fillimisht para se më ndodh ky veprim procedural ka ekzistuar një kërkesë në kuptim të 166 të Kodit Procedurës Penale, e cila dispozitja obligon institucionin publik dhe gjitha institucionet tjera publike, përfshirë këtu edhe vetë në zyrën e veteranëve dhe çdo zyrë tjetër, të bashkëpunojë dhe kjo nuk ka alternativë, është obligative. Mirë po, pas kërkesës dhe pranimit përgjigjes nga zyra e kryeministit, në dy pika nuk jom pajtuar asesi dhe ka ndohet pashtaj sekuestrimi aplikacionit. E këto pika për cilat, më thonë, nuk jom pajtu, ka qenë fillimisht kryeministit nuk ka pranun që asë një zyrtori ti, i asë i zyrës për qështë dhe të ranë, dhe tjeti praneshëm brendan sol, ku do të ishin praneshëm e tushtë. E asë ma pak në nëshkujnë apo të konfirmurin për veprimet që do të ndërmerëshën nga e tushtë, në brendan e zyrës dhe ambjendet ku kërkuajnë dokumentacion dhe aplikacionet e vetranve. Gjithmonë konform do të të kërkesis kuptim një e gjashtë e gjashtë. Dhe kjo mënyrë të veprurit, nëse ne do të vepronim kështu, pa dikon, do të këso ti institucionit,
rrezikonte se veprimin e hetimor me bëhet kontestueshëm ose prodhohet pa planueshëm në procedurë penale. Po ashtu, përgjigja pastaj mi raportuam brenda 30 ditësh. Por sinqerisht e vetë është diskutuar, kjo tani edhe kjo ka qenë absolutisht e papranueshme sepse ju dini pushtetit janë ndarë sipas kushtetutës. Dhe çdo sjellje ime në raport, domethënë me këtë përgjigje, nëse unë do të pranoja, do të konsideroj shkelje vetëm. Zoti Blokaj, me siguri keni përcjell edhe reagimet e aktorëve të tjerë, edhe po ashtu aktorëve brenda sistemit të drejtësisë, pra është fjala për sistemin prokurorial në lidhje me rastin tuaj dhe shqetësimet të cilat janë ngrit. Ka pas një reagim edhe të këshillit prokurorial e po ashtu edhe të shoqatës së prokurorëve. Si shihni këto reagime, si mbrojtje apo sulm ndaj jush? Po as pak befasuse, thonë, duke ditë se shumit se atyre janë veç filtre i Zotit Lumjezit, dhe ata duhet të bëjnë punën, duhet bëjnë ashtu si që thëtaj dhe pikë. Nëse reagimet me shumë i shosin një loj vrejtje dhe kërshnimi edhe për gjitha ta prokuror të cilët do guxojnë të ardhën të flasin apo të reagojnë.